Të shkruarit nuk njeh kufi I moshe, dhe vullneti Daut Hoxhës për të dhuruar Durrësit një ditar të shtrirë në kohë është vërtet për të admiruar. Dalja në qarkullim e librit na vran ëndrën për kohë edhe me 80 vjetorin e autorit Daut Hoxha, I cili 60 vitet e fundit e jetës së tij ja ka dedikuar të shkruarit. Aktiviteti I zhvilluar në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu në Durrës nisi me shfaqjen e një filmi dokumentar mbi jetën dhe veprimtarinë e shkrimtarit dursak. Jemi në Durrës në 23 janar 1935 nga dy prindër të nderuar, Abdullahi dhe Rabihana. Shtëpia e tij prindërore ndodhej në lagjin e lirë të Kanaan. Ai ishte djali I dytë I familjes Hoxha, që veç prindërve kishte edhe tre vëllezër e dy motra. Në Durrës, ndërsa të profesionale, në Tiranë, në Politeknikun Shtatëntore. Dauti dalloi si një nxënës shëmbullor, I edukuar dhe I bindur. Që në faqet e para të këtij libri ditar ndjehet një penjë që dridhet nga emocionet tek shkruan emra, ngjarje, vende e shumë gjëra të tjera të asaj kohe që kaloi. Ditari I Daut Hoxhës është një ngrehin me shumë kate e me shumë dritare. Dritare që shohin në të katërën të horizontit, pa ndonjë lloj preference. Ajo që të bie në sy në këtë ditar është strukturimi I ploti emblemës letrare historike të qytetit të Durrësit. I zhytur në një jetë gjallë aktive që në moshë të re, ai deri në fund na tregon jetën e dursakëve të vërtet, duke krijuar një katalog letrar ku mund të pyes çdo I ardhur veten e tij. Po unë ku ndodhem këtu? Autori nuk I fsheu dot emocionet edhe kur erdhi rradha për të folur. Më parë në sallë referuan miqtë e shkrimtarit, kolegë, kritikë letrare të tjerë, të cilët të gjithë së bashku e vlerësuan punën plot përkushtim të tij. Dhe kështu heca duke ngrit. Dhe kjo ngritje kulturore padyshim reflekton edhe tek ditari, tek ana analitike, tek gjithçka. Por pauzjat, ju them që nuk më shtuaj një herë jo, dhe unë nuk do të them jo për të shkruajtur, sepse falësh zonjës të me mynë vere, ajo, po I hynë edhe herë që ka bo me këte, kom frisë do t'i rritët tensioni. Falemderit, shumë falemderit. Vepra në Evra në ndrën është produkti një sërë studimesh I një grumullimi dijesh të pafund, të cilat janë perfeksionuar mëtej, kur Daut Hoxha është diplomuar në Institutin e Lartë Pedagogik në Shkodër, dega histori I geografi. Në këtë mënyrë, dursakët dhe dashamirësit e artit dhe letërsisë do të kenë në biblioteket e tyre personale një jetë të shkruar mjeshtërisht e një dramë të ndjerë në një pjesë të Shqipërisë.